Fort nga ana e gardianit Arsenalit në një zonë ku ndodhej Saka. Dueli ajror i fituar nga Nuno Mendes. Pasho. Safonov. U kallën anglisht, kejt. Marquinhos. Shumë i fort trajneri i francezëve. Projektori ma Ai trajneri i francezëve, ai po shumë fort. Projektori fort. Qa? Pra ti është Fabian Ruiz. Enrico si e kam. Spanjoll është. Edhe një tjetër Joao Neves. Edhe Arteta. Vitinha. Mjeshtri portugez i mesfushës të Parisit. Marquinhos tashmë në krahun e djathtë tek Ousmane Dembele. Ka përballë Se dim se doli kampionat Ousmane Arsenal. Dembele, pra ti është Ashraf Hakimi. Vazhdon të bëjë topin, Desiree Doué. Topi për tek Ashraf Hakimi. I ka ndërhyrë Hincapié. Kërkon një rrugë së Largo. Hakimi, jo sot gjyqtari. Ik. Pranë duelit gjyqtari gjerman. Asistenti Nein! Arbeite! në favor të skuadrës së Arsenal. Po që ne sigurojnë dorën me ata? Edhe topit lojë takon skuadrës së londineze. Duhet pikërisht tani kjo rrëmën me duar. Ka një duel mes Neves dhe kapitenin e skuadrës së Arsenalit Odegaard. Tani Rivodia ndron krah dhe i takon skuadrës parisien. Topi thyer pas tek Marquinhos. I afrohemi mezit të pjesës parë. Jemi në Vision Plus në ekranin. që- Bravo, Vizioni! Bravo Vision Plus, Bravo bravo. Plusi! Për transmetuar çdo përkur. Ndeshjet më interesante në UEFA Champions League, shoqëruar pa diskutim. Ah, PlayStation, ah. Nata Champions me Vilma Mashën dhe ftuarit e saj për të Qysh, ja. analizuar para, në mes dhe në përfundim të sfidave çdo detaj të UEFA Champions League. Kështu do të jetë Angles pilon me lujta. Dhe presin një gabim për counter attack. Po. Shumë i fortë shërbimi David Presin Raya. counter attack ju. Diri spanjolli skuadrës Arsenalit. Arsenal e ka vendos do luajë me kontrasulme. Do i presi edhe do pres Counter attack. Anglezët. Parisi u udh parash, hedh para komplet. S'kan qare do të marrë një gol. Metra e saj. A po ju vjen era sa qiqe ju po, po hiq. Po vjen. Vjen. Bravo. Hincapié nuk do e Mirë dhe HV. Pa pak dhe e HV. Pas. Lewis Kelly. Far hapi. Por të Kai Havertz. Shërbimi në krahun e majt. Trossard. Sa ti. Edhe tjetër Kai Havertz. E majti. Doli, doli. Sa të marrë. Bravo. Ndaloi, Daniel Zimmer. Ka një vëndi që i takon. Ti e nxore? Parisit, thotë gjyqtari. Normal, për A, Paris. s'ka gjë, s'ka gjë. Kalon, kalon. Po kjo qa ky më? Në edicionin e kaluar skuadra e Paris Saint-Germain Nefte për shkuar në finale dhe për poshtur pastaj dhe Interi 5-0 në mini do duhet kalonte pikërisht Arsenalin dhe e bënte në gjysmë finale një gjë të tillë. Fati ka dashur që Paris Saint-Germain edhe në edicionin e kaluar, edhe në këtë edicion të luante shumë ndaj skuadrave angleze. Në edicionin e kaluar vuajti ndaj Aston Villës, por kaloi edhe Liverpooli, kaloi pastaj edhe skuadra e Bo, Arsenalit. bo, Pra tre ky rival. duhe shumë lart. Një gjë ka bërë edhe kësaj radhe, vetëm se kjo është hera e tretë. Që sa në Dhe ky bashkë keni jashtë spektakël. Dhe Liverpooli tani finale përballë Arsenalit në disavantazh. Kemi partit. Viça ka shkelja. A marrë drejt, më, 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 ka, për. Kaloje topin. Drejt. Fabian Ruiz. Rivaldi e menduar në favor të skuadrës Arsenalit. Nuk arrin dot të ndërtojë përballë një mbrojtje solide, përballë një skuadre e cila po konfirmohet e tillë Sa stadium i bukur. edhe në finale. Mbarët pjesa Nuk është Jo, rëndësi va, që në 9 prej va, 14 për dy minuta ndeshjeve për të kaluara të këtij edicioni, skuadra e Arsenalit nuk ka shkuar asnjë gol. Çfarë është? Fare Pse rëndësi E kam që- bërë Tash që është verë, që është va, bën 2 minuta pushim. Shi! Po, mes që pjesë. janë pa poshtur Dhe pi ujë. Shikon se kisha gabim. Tash që është verë. Se e kam bërë tani ndeshjen. Do e bëjnë edhe kjo. Jo, kam bërë. Edhe jo në dark non. Kisha nxjerrë. Nuk e di. Brava. Gjino? Kanë interesat e tyre. Po duan të shihen mbas edhe në Kinë. Florentino Perez. Ka Perezi aty. Kam dëgjuar. Ah, duhet, duhet e kanë po tani se pastaj kemi ne Marina Orikum atë skeçin. Prandaj, prandaj. Prandaj. E po do mos do, do Kanë mos dalë do. më përpara këta se orari jonë i jepte bezdia. Lajmëru njerëzit, kthy biletat dhe gjithçka. Ndërkohë që regjia përfiton nga ky moment. Hajde na jepni informacion nga Ja jashtë. pas ka qitë Sa sy. është ora? Super gol pas ka bërë. Në gol? Pastaj Kai Havertz Goli ishte që bon Apo i pra. pari. Gati për të përfituar nga ky episod. Për të startuar fort nga e majta. Për të futur drejt zonës kundërshtare dhe për Po të ma qesin Henrin. Michael, jo, Se di, a, Po a të shku është, tribuna jemi. rëndësishëm. Kjo është festa. nashta i vjen edhe keq se është me francez kështu. Shime me telefona në dorë atë, i lejon telefonat Në momentin e pësimit golit që kërkojnë Kari kontra ekipin në një moment delikat të vështirë. Ua, që ka i? Bosi parizien në Presidenti. krahë Aleksandr Ceferin në tribunën e Gjithë dalle, gjithë Arena. tribunë. Champions është Nga ferma doli. Ferma ka qenë. Në nivel klubesh është Sa mund të ketë kështu bileta këtu? S'ka më s'bo shumë 60 euro për mapa porte kati tretë. Po, 60 120. Ja bo Allahu e Kaluen. Po që shamë me po vetë lëre. finale e Champions. 200 do, 300. Pa, je, është, është. Finale, Finale e ha? Champions. Po edhe avioni, hoteli, mos ndonjë gjë më të gjithë. Sa është rëndësishme. Kohën e dur, të Po drejtë. i ne ishe që, domethënë, është shans me tra bileta me e ble, jo me e pa. Po jo, Sigurisht se e përmenda në mënyrë absolute. Fakti që jemi mësuar mbrëmjeve a, po. Po, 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 po. pak kohë përpara se Bukur, bukur. të shijojmë një E finale këtë çaka. Champions Ka një jo vetëm. Tilla, Kemi dhe ne sfidën e Marina Jote. I larguar, i larguar nga futbollistët parizienë ndan lojën gjyqtari. Ka një I ramë, i ramë, i ramë. I ran kokë. Ba, ba, ba. Pas më ndalë të takat e buka të Fiton punës. ndrejshën tash, se pa portier qa do bëj? Se buka po së ndalë. A ka portier rezervë? më? Ua! Buka e pas ka më ndalë naku këto. Uu, e ra me shqel. Ka rënë me këtë. Lejtari vet, ha? Jo, jo, tjetri. I veti. I veti era. I veti, i veti. Jo, jo, ai, ai A ka portier rezervë? më? kanë, kanë. Donnarumma. Ju kujtohet besoj ata që janë natyrisht të të vëmendshëm detaje dhe ndjekës Qanë të eh, absolutisht të vëmendshëm të UEFA Champions League edicionin e kaluar. Donnarumma ishte një nga protagonistët e mëdhenj të Sa, që kishim vrarë? skuadrës Paris Saint-Germain në duelin e kundër kundër Aston Ra dy herë me- me gjunjë. E ngrof se Kapi dy herë. Ka mundësi Të dyja gjunjë. Po prej, po sa ra keq. Me Luis Enrique bën që tekniku spanjoll i bënte dalje Qa do eh, bëjmë portierit aty? italian duke konfirmuar se për të është shumë e rëndësishme forca e grupit dhe grupi është mbi individët. Mori pikërisht atë që po bënte nxemje, sikurse e pat pak çaste më parë. Chevalier. Mori portierin Chevalier, i cili nuk e kaluar një sezon të mirë edhe për shkak të problemeve fizike. Ka rënë lojtari vet. Në këtë finale është Safonov E që tash e shohim mirë. i dëmtuar në këtë episod është ngritur me një në këmbë. Po, po, Qartë lojtari vet. merri. Stafi mjekësor i skuadrës Paris Saint-Germain u fut në fushë dhe natyrisht ka uh, ende prishpëri për të kuptuar nëse do ketë mundësi ta luaj, ta vazhdoj finalen në një situatë të tilla, goditje të në kokë janë vërtet shqetësuese. Ndaj edhe Chevalier është ngritur në këmbë. Travis Scott ka! Travis Scott! Skuadrës së Paris Saint-Germain. Fin, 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 E dashura e re me siguria. Figo, Arsen Wenger. Erdhën krah të tij. I jashtëzakonshmi E portugez. the Travisi legjendë është. Sa emra të jashtëzakonshëm, sa emra të mëdhenj, Benitez. Sa lek, thuj, sa lek. Sa lek. Sa i qartë Travis Scott, ja. Shumë emër, shumë personalitete, shumë figura të njohura nga bota e sportit e futbollit, e kinematografisë, e artit, kulturës, politikës. Kush do të dëshironte, të shijonte një afër. Do të pengoj unë tash. Vitit sikurse është ajo e UEFA Champions League. E vazhdon, e vazhdon. Lojë e ndalur prej 2 minutash, mos më shumë, për shkak të dëmtimit të Safonov. Ku dëmtua? S'kam portier tjetër. Tu me tra kaq, po penna dhe unë me tra me gjumë. Qa ky Vikings? Ashtu po duket, a një? Viking po duket. Kuqet e skuadra e Arsenalit janë gatshëm Kepa Arrizabalaga, një tjetër portier spanjoll. Gabriel Jesus, Eze, Martinelli, Timber, Gyökeres, Norgaard, Madueke, Merino, Calafiori, Zubimendi. Sa të bukur Dhe pas Max të puna të Bauer. pagat e herë. Është një Arsenal në versionin Jo, se spanjoll. Se hëngra. Nuk mos ke shumë titullar, por ka shumë udhëtar. Ka një trajner gjithashtu spanjoll. Ashtu si mund të është në krahun tjetër spanjoll, edhe tekniku i skuadrës së ë, Paris Saint-Germain, ndaj është një finale që flet jo pak spanjisht. Qoftë edhe në mungesë të klubeve legjendare të Spanjës, emra të mëdhenj të futbollit kontinental, si rekordmenët e Real Madrid. 73 me 27. Barcelona të kryesë. Gjithmonë të kryesë. Po ashtu i takon. Viça Kvaratskhelia. Po këtë vërtet Nuno Mendes. O, fort topi, fort, a. Bravo. Janë 8, 8, 12 veta në mbrojtje. S'ka lënë dot, jo. Nuk ka lënë dot. Hakimi, edhe tjetër Dembele. Me pikë nga për ta bërë. Presion. Hape mrapa. Në zonën e vet. Ah. Dembele kthen pas tek Vitinha. Hape shto çik knej. Edhe një tjetër. Tani do bëjmë gol. Largon, largon. Parisi. Gabriel. Jo më shumë braziliani. Vitinha. Bacho. Një lojtar i Bravo, në zonën e skuadrës së Arsenalit. Jo e më Me të ndonë, bravo. Për momentin. Desire Due. Leja mare se këtu ka ndonjë. Do me vazhdo. Ka Po, lojtari. po, që do ti? Kërkon krahun e djathtë. Nuk e ndalojnë vetë skuadra parisiane. Ço, Dagu. Duhet ta nxjerrin topin jashtë vijës. Që se nalin për lojtar të vetin këta s'ko Po kanë pra, Osman Dembele. Ujo. Gol, gol. Ua! Penalti është Jo, kjo. jo, jo. Duhet të asgjë për gjyqtarin. E, gjyqtare, që kanë gjumë. po kur s'po e nalojnë to vetë. Ço mo? Ka ra me tagat tu, sa të bukur pas të ndaj të futbollit. Atë lum dora. I kishte sjellë një faconer. Nxjerrë topin jashtë vijës anësore. Për Pa e 50. kuptuar problematikën që ka dhe Po kjo. që u knaqëm pak dite, a. Militare joni me tagat. Ju doni takull, apo jo? Alo? Edhe faconer se mos i do Po pak. ku ka? A, shtëpi. Me pi farcolet. Po do i kishte shtëpi. Do shkoj. 14 minuta nga fundi i pjesës parë, pa llogaritur një shtesë 58 Qera koma, se si. Qa kishte aty? S'ka gjë. 1-0 heqin londinezët, dhe i kështuar shumë shpejt, që në minutën e 6, nga Kai Havertz. Sa lum si dua. Faleminderit. Lum dora sa. Ne visa Dora për ne. sa, Lutem. Basho. Javi Ruiz. Romiri. Jo, nuk dua. Pudhja gjatë, bravo. Goli top të Kam qef me dhani gol Parisit, bëhet më interesant. A të bëj prapë tjera? Po. Po s'ka se mbrohen shumë të shqipë, se i gabim të shqipë. Po Iku Parisi pjesa parë. do të me lujt me këtë shtatëshit ma shumë, se veç të Dembele. Po s'ka më Liri. Na falni. Ose ke parë vetën se nuk e rastet pastra për shënim. Osman Dembele. Do me kryer edhe një tjetër pas e Vitinha. A mund ta marrim i? Qëndron këmbë gjithë kohën për dhënë udhëzime Mikel Arteta. Edhe një tjetër Nuno Mendes. Po ti ke facolet? Ngelja me këtë ndo. Unë nuk do Vitinha. ha. Se Visi, Ashraf Hakimi. E tamam si të sheshi. facolet. Po ti, Afrohet edhe Trossard. Po me tek Hakimi. Ky Nëse mbrohen shumë Arsenali ka me marrë gol. Vitinha. S'kan shtëpi. Pa do të lime kundra sulme, se s'kan çfarë bën. Nuk e marr. Nëse e mojnë qishtu kanë me hangër gollën, nuk të gjësh. Po pjesën e parë të martën do e marrin ato, se s'kan çfarë bën. Pikin kanë, Ka ka gja minuta po pjesë po. ikën duhe, ikën bashkë, ikën Dembele aty në ta. pse jemi pa bukë? Ka 20 minuta koka. Janë forte, mbrojtje forte, kur. Kush se çajnë do. Jo, po qëre, Qa do të Arsenal. A çoj unë? më po të thëmë që po. Arsenali pret kundra sulm. Po pra? I gabim. Kundra sulm po, po. Mbrojtja e tepërt e han gol. Mister. Mira, Që që? Hop. Bravo. Kjo tentativë për të shëruar gol. David Raya ishte qetë. O Dembel, bjeri topin. Pa me vje tregon gjë të tillë, e reflekton gjë të tillë. Nuk është Parisi Do e ja Parisi në gol, si janë të bolojnë. mo. i Arsenalit, por edhe Janë të mbrojt shumë. Luajnë shumë, luajnë shumë mbyllur mbrojtje. Po, bro. Qare, Një golin që kanë bërë, që kanë bërë. Janë mbyllur komplet. Po mbyllë shumë me han golin. Ua ky i ngjan atij Neymarit. Neymarin. Neymar. Pak, se Neymari e facer. Qa? Bukurash, facer. I thojnë a bukurash. Pa, më pa. S'ka ku lunë. S'ka me hangër gol. Sara, ja kështu duhet në basketball, parkosh. Po. Të kuqët besoj janë Parisit apo jo? Jo. Oh, që kjo të O Romir, kuqet janë partizan. Janë rregull, po shqetëson njëri. Dema. Kostana kaloi ja dy herë, po nuk ka rëndësi. Desire Due tek Hakimi me jashtë forcimit të zonës. Kërkoi Saliba. Çu, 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 mos o. Dhe e qesin thu golin që pjesën e parë ja ke? Ha? Dhe e qesin që pjesën e parë golin thua? Unë po. Nashta janë të parin, po nëse vazhdojnë me qitë ritëm të lojës, kanë organizim, kujna mja gjujt? Ja, pa, Parisi është të luajt shumë mirë, është janë të luajt ke gjysma e fushës aty. Ja, shive. Haj. Çaj. Që ku e qënë? Ti ku e qënë? Thema, opa. E, nashta. E, tom qënë. Ja, ja, Ua, si është Lart, jem qetësi, rrek. E mori, bravo i qoftë. Ky e lojtar i mirë, pasha. Sa, Saka është talent. sa vjetë i ka po kjo? Moshatar. Moshatar. Ja kthen. 22. Ka një 30 e diçka. Ky më duket ishte ai që lute me Milanin. Apo jo, ti Kush? A, po ja bu, Saka? ja ka bu Kastile. lute me Milanin. Mos e na tron me Rafael Leao. Kjo është Leao ai. Leao, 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 është i fort ai. Është pak përtac. E lum, e lum pak Kazanovën. Shko restorante me Leao. Edhe filozofi i lojës, pavarësisht emrave të ndryshëm të lojtarëve. Goditje dënimi, goditje dënimi në orë të skuadrës së Arsenalit. Tek topi është Declan Rice. Ja ku vjen krosimi i anglezit. Drejt zonës me kokë, tentativë jashtë kuadratit, por ka një faull thotë gjyqtari Daniel Çindu Silva. Le Leao, Tauni që vlezë. Leao me Milano. Faulli Jo, i tani e çindu. Braziliani Gabriel. Milano është tani. Po, Kështu që gjithë to se janë. qa Milano ato? Shi, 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 shi. Iglin vje keq. Ua, Si gjo si bën. ua. Që e nga ra me kom stomak. Ligje, Igli, ligje Leao nga Milan. Që moza se komenton Leao zani. Igli, ligje Leao nga Milan. Hincapi. Hyrje saktë te C, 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 C. Shumë para Vitia. Ha, po paso, mo. E qëta shko mundësi, qëta shko mundësi. Opa! Me saktë tentativa e tij ndaj. Shumë të fort mbrojtje. Më përpara Dembel, më përpara topi. Do lodhen pjesën e dytë. Nison kërkohet Kai Havertz i mbuluar nga Marquinhos. Do lodhen, do lodhen. Anglezi s'lodhet kurrë. Dy kundërshtarëve jashtë marr topin. Jashtë mirë. Jo, po s'kapet ashtu. Ç'është ai e kapur? Opa! Ku jeti atë? Opa! Paso. O, zot. Ja, mos e maj to. Pasojnë kur. Pritet në këtë episod. Desire Due. E majti shumë. Fituar anglezët. Tek Rice. Po normal që do përfitojnë, që do bëjnë U anglisht. lodh Saka, u lodh i shkret. E këtë topin pas Koskera. Tek Nisu vet! Yuri Saliba. Mos e li, mos e li. E ky e fort. Mi doje. Hajde! Bukur Kai Havertz. Shërbim në krahun e majtë. Bravo. Trossard. E mbyll Marquinhos, e detyron kundërshtarin e tij. Ta këtë topin te Gabriel. Luis Kelly, ushtron presion në një Ta zonë. fut krojnë. Hajde. Sërish Trossard. Se e kthejnë topin o vlla, se morë vesh. Ka ka presion ka ke mbrojtje. Gabriel. Çfarë do të thënë distancë? Sa ka vrapu ekipi. Shishe, po pse 42 km ka vrapu komplet Arsenali. Vërtet e ke? 42 kilometra. e. Po, dhe është 30. Mbledhësh gjithë lojtarët. Të Arsenalit. Po ja. janë të lujtë, të lujtë. Çfarë mbrojtësi ajo? 42 km për 10 minuta. Po ky Gabrieli, qa është bro? Gabriel. Gabrieli i Arsenalit. Apo s'din gjë. Ka. Ha, qa thu? Bëj çik ekonomi zhurme. Skuadra që mbrohet mirë dhe kërkon përmes Jepi. vertikalizimeve të ka të befasi edhe një tjetër skuadër pariziene. e cila Gol, gol tani. Ashraf Hakimi. Me durim kërkon Parisi të thyej prapa vijën londineze, e cila deri tani është Ha, pe, ha, mes Aq, s'di gënjeu? Bukur, e bukur. Marquinhos. S'kan ku me qovlo. Si rrinë angles. Po ky Ja, shtoqi kjo. mbaroj. Po pra jo bosh. Gjyna ky shtoqi, s'po luajn hiç. E bosh, po çfarë ka po luajn? Dëgjohen anglezët tash. Dëgjohen Po, si t'ju sul. Si Teo. A, shtatë si Gjuje jepi. mor burr. Se kërko me vesh. Sa bukur. Qa ti. A bukur e kthej. Qa bën mor djalë, qa bën mor djalë. Shumë bukur e hoqë. Ah, u, shisha. Qa bën, o, Kimi. Arsenalit e Pa dashje e bëri ai. Ja bëri si që E e bëri pa dashje. Jo, nuk e bëri pa Ja, me dashje. dashje po. kjo kjo. Jo, jo, ai po hapte Problemi është që gol. ta Hajde mos bëj koti tani. Kot fare, ky Gjyshe ikore ti kot, janë gjyshe, dalë. gjyshe. Zova aty. Kot fare. Pa dashje. Dashje, o, kjo, dashje. Ai është pa Ajo është me dashje. dashje. Ai do të ta Ajo përqafonte. është me dashje, O, si Sara, ka ne se... A e me dashje është, po, po marrin hak për shokët që i i- Do të ta përqafonte, po ai tani. Po. A, ta provojnë të shokët. Oj, mos e dua. Ta provojnë atë lloj loje. Do me kolpo, me kolpo. Të dur dur për i kokja. Paris Saint-Germain, era e dytë finale për Arsenalin. Parizienët e kanë fituar, janë kampion fuqi. E kanë fituar një herë në historinë e tyre. Fiton vjet, Dhe shtynja, Kërkon Dhe herë parë në histori. Plako, po mirë ai 2 minutë që shtohet me që është me Shtohet. rregull, shtohet pastaj bëhet 47 minuta. Në qoftë se dalin 1 me 1 po. Shko 3 4 5 Shtohet në fund apo fund fare? Në qoftë se dalin 1 me 1. Okej. Jo, jo, të e di unë, po dy Ja, këtë 2 minutë, ja, ja, veç nalet ajo timingu. pushimi që u shtohet. A, shtohet në fund. Pjesës parë. Pa, po, bëhet 47. Mundën me shku 40 pa, pa. Ja, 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 ja. Hajde, bravo, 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 bravo. Jo, jo, jo. jo. Alla, për pjesë Fare, parë. po ikore, nuk jam më me këta, mund ta ndroj skuadrën. Martin Odegaard, kërkon një faull, ai Nuk jam më me këta, jo, jo. Në çmenën, kanë 40 minuta aty. Bëjnë asnjë gjë, vinë për dall kot. e tentativave të skuadrës pariziene për të depërtuar në zonën londineze vjen nga e djathta. Vica Kvaratskhelia. Ryn Hinkapi. Largon topin ish, mbrojtësi i Bayer Leverkusen. Sa janë Jashtë pjesës do të rivihet në lojë. Me një Hajde, se s'kemi kohë. Marquinhos. Topi dërguar tek Vitinha. Veç Dembele në pëllypin. Kvaratskhelia. Që ky ku arë 7 që këtej tash. Pasës po jep të kush topën. Po, dhe s'po jap kë kush top, ama. Neves. Pacho. Fabian Ruiz. Në majë shërbimi, Nuno Mendes. Ka përballë Mosquerën. Topi kthyer tek Fabian Ruiz. Edhe një tjetër Marquinhos. Një ende hapës. Sa Qa bukur e paska atletit ai. Adidas. Pink, Deri në Ah, po mbrojtjes pink. londineze, skuadra e Paris Saint-Germain. shefi. E Nike. Vitinha. Adidas i pas Vica Kvaratskhelia. Ira, Ira. Gjithnjë Kvaratskhelia. Ku të bie? Ky është ai ngathi që po vlet. Ku si rrin ata? Po Igor, e, ik, lëre djalin. Ua! Ah! Ja! Është një nga mbrojtësa më të mirë në Çfarë botë. bën mor? Dhe krahas. Po, edhe po jep shpjegime pa lë. Po lufton Ky është Franca, aksion i bravo mirë. Ky, Franca. ky e qau. Ma mirë të futet ky se 700 Sa u ka nxehtë. A, sa, kjo ishte gjynah. Çfarë bën? Çfarë bën? Ka pas Sa u ka nxehtë. E cila vjen pikërisht në fundin e pjesës parë. Si se alata, i ishin ati barashkeja, i kishte grisa. Françe, croissant. Syzet i paska tyryry. Ik ore. Mos Te e kam parë shumë shpesh. Për historikun e kësaj pjese të parë, e cila përkundër çdo lloj analize pra ka rrëzuar çdo lloj prognoze, çdo lloj analize paraprake, çdo lloj parashikimi. Çdo lloj basti. Aq vend sa ta njohur. Pa diskutim. Sa Për njeri kishte u për atë plek të qira sonte. apo për atë që jam? A disa njeri e ka shti Parisin. Na, e krani kështu afër. Nuk prodhoi Se se marrëm sa pa. Qa fushë është kjo, në Angli është? Këto janë Ah, Në Hungari? Parisi, Parisi. Parisi, sidomos i duket sfidës me Bayern në mënyrë të veçantë. Do të ishte pa mundësi të kësaj detyre. Po pra. Për të rrezikuar portën londineze. E cila konfirmohet një mbrojtje. Arsenali që ka Opa! Bravo. Bravo. Qa Se gjuhë. do që. Bravo! E cëra. Ne i llafë. Se prek. Demoralizu fare nga Shumë goli. i mirë ky, ha. Po, far topi Bravo, me Shota! t'jashtme. Hajde Do fut nga qendra. Do japim ka. Gustava, ma shpifi. S'ka gjë. Jo, është shumë i mirë, po s'pja gjujnë topin. i ke. Ah, unë e po. E çoj janë nga More poni. djalë, more djalë, more. E çoj ke poni. S'pja gjujnë topin i lera ti. Që ata po, po mundu. Thierry Henry! Të dua! Kingi! Ua, këtë e njoh edhe unë. Po Thierry Henry është francez. Në një më të mirët në ishte, po, po, Po ka po një është për legjenda e Arsenali. Arsenalit. Qa goma? Se ka dalë krah tjetër. Apo e kanë ble? Kështu blenë në tarë, as, asnjëni nuk Franca është kështu. kundra Francës. Mi këshyrë gjithë nuk është asnjëni francez e anglez këtu. Ua, qa loje po shoh më i madhi. Henry, a, zotni lejtar është, a. Ua, qa loje. Hec, hec. Botërore. E di po Champions League, Champions League. Ec, mos u meno. Në tribunën e Pushkash Arena me shpresën se A më moza, po ta kish po Henryn, se që tha për Zidanin, E sheh Viso. i njëjti klas i futbollit. Shto 2 minutë plus bonesit e lënë. Pa, francez, kush ka lu për Francën, din me lu me elegancë. Po, po, e pash, elegancë. Si shkon francezi lun për Anglinë, mo. Misa, e ka qenë nuk e di çka ka Trajneri thonë. Anglisë E di çka ka thonë. E ke mamën terrorist. Kishin përjashtu nga Belgjika. Henrya që ka bo Henrya, ka në ondër së në shohë. Lojtarët aty mos ishin nuk lidh thjesht futboll. Po e di, e di. Për si këtu? Shanga, ra, Shqipëri shanga, ra. do ta ndjeshëm atje. Ja thot në vesh, e unë të Në më ngacoj. versionin Manuel Neuer për t'ia kurtur. Shan. O zot sa u gëzova Tash i që ka po për ta është Henry. Si mo Henry E ke francez, planën po terroriste, anglez. tha i Zidane në të. Ta është nga Henry i ku francez, finale. po Ec. Bravo, Shtata. Ec, ec, Jam me ty. Futet nga qendra kjo, këtu Jepi Shtata. Di Mos qa? mo identitet kot. Vitinja. Do hapi ka të dua. Prap të shtata, E prap. duhet, e dua. Shka Neymar. Kejta. E dua. Po bën gjithkohë të njëjtën gjë apo jo? Dhe rrotullohen. Vesh të Dembele. Jo vetëm shërbimi tek Joan. Sa ku ka qite? Dembele së në peqano, bro. Po edhe Lenisi. E kuptoni lirë? Kjeli topin. Nuk mund e qonë Dembele. Çfarë do të thënë Dembele? Lojtar. Osman Dembele është ai afrikani anë. Do të bëj gol Parisi të hapet loja. Po një me nisa. Duhet tani. Tani pse? Jo, pjesën e dytë. Pjesa e dytë pas Pjesën e dytë do të keni organizim dhe 6 minuta plus. se. A janë të rrezikta? S'ka gjo. Janë 2 minuta që i tha Visi që i kërkoj. 2 dhe 4. Iran. 4 janë gjithsej. Provojeni të gjithë nga jerë si ne këtu të koshë basketbolli. Angles si salloma janë. Sa lejerë të gjuri. Veç sallom e birra. Veç sallom birra. Ua, ua, ua. Mund t'i japësh vetes. Ja, është sa sa kim. Finale e madhe. Ky së francez. Ky është shqiptar. Ky në kohë francez unë. Ai duket si shqiptar. Pa shara. Sa që nga skuqur. Ba shqiptar. Shqiptar. Ja, ky është Gjithë dhe hungarez. E, ky po. Ky i lira Qiku ja ka, a? Është është tip. Në pjesën e dytë për të thyer murin e lartë dhe pa të përtueshëm londinez. Opa, opa. Kai Havertz, Hapen ka. Hape. Matopi Gjermani. Hape. Qendër edhe ja. Bravo! Bravo. Bravo! E Ua, kam shkatërroi Arsenal. Ik, mo. Ue. S'ka gja, heq. Sa e bukur ishte. Punë nga dhe Dhe fash. për ne gjithashtu shokuese. S'ka gja. Po, pa Parisi që ka në autobus. Zbrit o Paris. I ka kundërsulmi këto. E di, di. Bravo. Jeton me skuadrën, luan me skuadrën, vuan me skuadrën. Mikel Arteta. E shohim planin poshtë, pjesë poshtë me ekranin, shikon kënd duke dhënë udhëzime. Kalu për Arsenalin edhe kjo. E lëvizur manovrën. Mbrojtjet skuadrës. Super tolli. Provon ta çajë duke fituar skuadra e Paris Saint-Germain, por edhe një tjetër topi u devijua. Nga londinezët, këndore për skuadrën e Paris Saint-Germain, minuta 46 po zaurohet nga 6 të tilla. Këndore Sa shpejt kalon koha, e kishim Hodhi të që kanë kaluar Nuk lejohet i shkoj lojtari kundërshtar për t'jetë në gjithë. Do të rrimë edhe larg. Do të thënë, që ta ngacoj për t'jetë në gjithë kohës. Ja ky, është i famshëm ky? Po. Po, i famshëm, sa dush, ka bërë gol. Super regjia e Grisha, ajo i ka bërë sa Grisha si të qafa. Osman Dembele, i lartë, shumë i lartë është topi. Dërgon Saliba. Qa bën? Nuno Mendes. Prap njëti muhabeti, e mësova dhe unë. Që Vitinha Hape këtu. e luan topin. Bravo, shumë mirë. Bravo. Bravo, bravo. Për pak. E bukur ishte. Kontrolloi. Qa ishte penalti? Ka Jo. provuar në dy raste. Kosh. Ruiz, Në tentativën Prit, prit, prit. Fort e ka gjujta. E ka majta i atë. Su ne kapi. Zhaku! Ai pe pula? Ishe ke pula? Provoi Tash i hodha pak ushqim, ishin Në bërë. dy kohë ky fund, tani ta kontrolloj goditjen e mesfushorit të skuadrës Paris Saint-Germain. Janë me pikatore momentet e rrezikshme të Parisianëve në këtë pjesë parë në portën e skuadrës londineze. Ky ishte një nga momentet. Pami gjuajtën me kokë. Gjithmonë të Fabian Ruiz, gjithmonë ai. Në dy tre episode ka qenë vetëm ai që është njeriu i cili ka provuar vendosjen Ky është gjerman. Presioni në paniku në prapavijë dhe në portën e skuadrës së Arsenalit. Ndërsa ku shikoni, Sa bukur trajneri janë mrekullueshme të londinezëve, të cilët ishin fare pranë golit dytë, po po s'kish qenë për këtë ndërhyrje Ky e bëri dhe golin e parë. shumë të rëndësishme të Marquinhos. Ja është Minuta 66 po luhet. Jemi në Vision Plus. Ja është Në finalen e Ligës Kampioneve, edicioni 2020. Nga Gjermania, Havertz. Paris Saint-Germain 0, Arsenal 1. Goli shënuar që në që në minutën e 6 të sulmuesi gjerman i skuadrës angleze Kai Havertz. Ky Declan Rice, dy gola bone, aq e kishte. Rivali me duar për Topçin. Ndoshta një episod i fundit favor tyre. Gola më ramë. Por surprizuar. Rice. Tjetër skuadër parisiane. Rivali me duar Declan Rice. Jo, jo, ishte tani. Kai Havertz. Qëndron aty topi. Mosquera. Edhe këtë Kai Corner. Corner. Corner, corner. Këndore. Çao, mër, çao, se Corner, s'është hec. penaltia ajo. Mare, çumë. Hec e burr boje këtë. Lejoj. Qa penalti e do corner. Ekzekutohet Daniel Zimmer. Ja, se se dy luftim. Ja, ja, s'ishte. Ka kujtu se ka shty me dorë. Me Kai Havertz. Se po të të kërcim ai të, ashtu s'po do penalti. Shumë lojtar i fortë, Havertz. Ata janë një nga pikat më të forta të skuadrës së Mikel Artetës. Hajde Saka. Sa bukur është që e trashëgojmë shumë me breza tifozerin, më pëlqen shumë të shikoj. Kanë tradita të me ikin. Bluzat që i kanë me Emirates. U kap dikush. Po mbaroi ajo. Vare. Nuk e di nëse ka hyrë. Duhet studioj futbollin që të kuptoj politikan. Mbaroi. Vaj. Që ndodhi? Pse se la? Se mbaroi pra? E di. E Hyrë vënun 6 shumë minuta kohë. sa. Se lase e morin Terezia, i sabuni topin se. E vënun Pa shumë reklama, kohë. goca, pas ka reklama akoma. Mos komentoni çdo gjë. A mos e qef. Pa çanta ime. Mbajeni veten. Ishe shin. Pas ka dalë në reklam. Sigur dalim ne të thymë brinjët ty në modeleve. Sa e bukur. Sa kisha pa pa reklamë. Pra, shikoj reklamat dhe Po do shikoj ikë tek tani. 10. Po mirë dhe 10, shohi reklamat me ne. Këto vazët janë. Ja, delet, lopët. Ja, erdhën këtu, këto i Sa morën të këto. bukura. Duhet jetë ferma VIP kjo. Firma Home gallery besoj. Për sezon, sezon dekor. Që si kem uja këto që janë këtu. Sezon dekor. Shumë nice. Fiks. Jo, de kas. Ajo që i Fiks ka. mirë. Pas në Glamour Home. Ma mirë lënë fare. Çadra e Ilirit. Ne të dy të dalim krah për krah, Ilir. Qëndoj. Po, telefon. E hap me telefon, pra. Sa reklamë e bukur. Mirupafsh. Shi, shi. She. Shi, po që ka ish? Shi ka shtrejt. U, lepurusha ta. Lepurusha. Po pra. Lerpri. Lidha. Romiri. Romiri. Ekskluzivisht nga Glamour Home. O, gjere. Nga po s'ka po. Majoral është vendi ku çdo veshje është hartuar me kujdes për të sjellë komoditet dhe stil në jetën e përditshme të fëmijëve. Shi me këto reklama shtim dhe i mujne. Duhet në e të tërë Bashkoni me Ja. Oh, drita. gëzimin të fëmijërisë. Gjemat e vogla. Qa tulesh. EPC, kati i dytë. Në galeria ETC ekziston një hapësirë magjike. Po pra, mos flisni, ju lutem të shohim. Marka unike. Libra plot fantazi. Lojra të papara. Kuzhinë që s'ka krahasim. Një eksperiencë e paharrueshme për të gjithë familjen në Galeria ETC. Në Lancaster Paris, ju pret një koleksion i krijuar plot pasion. E kështu do të kishim bërë në reklamat e Lancasterit. Kështu i bam ne. Çdo model reflekton stil e cilësi. Ajo është dy ditë, një ditë xhirim ose po? Më elegante se asnjëherë me Lancaster Paris. Je, se bëm ca foto të Lancasterit. S'kishim atë detin, atë perëndim. Ah. Se kishim. Ka që? Po, po, po. Tani, prisni. Tani do kuptojmë sa janë 15 minuta. E Francës, Amatab. Jo, ti mendon 90 minutë. Amatab. 45 kaloi si 5. Po pra, 7, 7 filloi 90 minuta, dhe llogarit pas sa është ora. 6 filloi. 6 apo 7? Po ka ftuar. Kjo është ora matematike? 7, 7. 5. Me 6. 6 e 5. Komentoje pa Konstancë. 6 e gjysë Se tha ai, tha... Konstanta, çka kishe ndryshuar ora formacion ti? 18, tha që të... Që të festoj Për vete, lojra që bëhen me dhunë fizike nuk i pëlqej. Edhe anglezët i sakatun këto. Unë nuk e du më këtë Dhe filluan dhe francezët, po. po. Ua, po që loj skandaloz. Tani francezët kanë, tani francezët kanë stil, me thënë atë Mirë, që dakor, more te, nuk kanë mos të Zidane. Të duke dhunshme moza? Tani Henry Zidane unë nuk e di, Jo, po jo, kanë ato stil. goditjet, qoftë edhe portierit me ato këmbët që... Po lojtari vet jam. E, jo, jo, se bën... Po do mos do, do mos do. Dhunë, dhunë psikologjike më shumë. Dhun, dhun. Edhe shumë. Ajo s'është e Pa, pa që edhe arbitri, edhe arbitri ishte shumë i ftohtë, nuk ishte me francezët. Jo. Nimër direkt? E, ndjeva? Qashtu është. S'ishte fare. Nuk ishte fare empati. Arbitri ishte spanjoll. Ndaj francezëve. Ashtu, a? Fare empati s'kishte, po s'ka problem. Edhe lojtarët e Dhe më Francës të 2 metra mërshmja të të mëdhenj. shikoj atë trajnerin që qenë nga francez. Se kur më tha emrin ky, thash ky është emër francez. Po, francez ishte ai. Shiko, unë mund të studioj futbollin për të kuptuar ç'bëhet me politikën e botës. Po ka qenë kaq e thjeshtë. Kaq e thjeshtë, unë mund të studioj futbollin. Kemi arritur. Po, bo, moj mami, çfarë ku pas ka shkuar bota, unë nuk e di afare nga që s'shoh futboll. Diti që je kundra dhunës. Do me thënë, nga një shtet ke tjetri i bën politikën kundra shtetit tënd dhe bë do me thënë fiton lek dhe bër bër Nuk bër e di bër sa bër. fjeta, po. U bu bu moj mami, mami. Nuk u Kujtoja ngopa. se ishim me gropa, e se kam hapare, kështu që kam bjerë si do. U bu bu moj mami si që e ka puna moj. Që ka shumë e ngatërruar. Hera parë që she futboll Moza? Kam shumë vite Po si nga djeta nga shumë. sëmundjet e nga hallet, nuk kam pa. Se di. Dhe mund ta kem këta. I studioj teorinë e formës unë këto. Këto që e ka këtu praktik. Ne çka Më marr hartun sot një nga një gjithë. Trajneri nga ky vend. Personi nga ky vend. Emiratet këtu. Po, Emiratet. po, gjithmonë Emiratet. Moj mami, Është moj kryesor. mami, Emiratet. Në bluzat e Anglisë. Kishte ngel keq për sponsor Anglia? Ai është pronar. Ai është Emirateve ka blerë gjithë Anglinë. Ai ka blerë gjithë Europën. Me tokë. Robi e ka lekun në zemër. Robi e ka blerë tre çerek në Angli. Prandaj E indiani, edhe indiani. Kam ble gjithë Champs-Élysées, po vinë vetëm nga i dy javë në vit edhe rri gjithë Champs-Élysées rri me drita fikur. Po, mo. Robi ta ka ble O, krejt. mami, çfarë bote interesante. Edhe indiani e ka ble Shyqyr Ta ka që ble Real Madridin e lemo këto të Anglisë këto. Në me thënë, Po Parisi shumë mirë sot. Super. po, masa i kohën Kam ku ka besim. qenë topi, 78% ishte... Kam besim Në te fushën- Parisi, për se gjithë bën ju golin, Paris ato dashtit. Nuk vlejnë ato në fund, ta si gjo. Të rujt Të golin gjithë gjithkohën, Paris kjo është loja. dashtit, Parisi do fitoj. E ka dhënë golin do të më rujt. E, dhe ne i rujtëm atë të litarin, po na thonë nuk quhet. Tash i këtë ndeshje, O, zot. këtë pjesë. Qa mi thonë juve? Poshtë ta. Pjesa e dytë. O, Bujaka vje keq, po do fitoj Franca. A, jo, mos ka që atë vja keqo me Bayernin jam, po. Këtë loje jam me Arsenalin. Jam për francezin unë, për Thierry Henry. E ka lujt për Arsenalin. Kot me kot bëj çka me ty që të mërzitesh i Po me kom kapit. Ah, okej. Unë e madhe fort, kushdo që të fitoj. Unë e madhe. Se unë menoj kur shtrihem, në sy të aty menoj. Po kam qejf që të fitoj Franca. Më duket pak më e brisht. Po me atë fjallën që e thuti no civilization can corrupt me, i shkon Arsenalit. Po pse thua këtë ti? Nuk të duken ata më violent se francezët? Vapi, vapi. Francezët janë më flutra, ata ishin më violent. Po qa mërë francez, djem ka kejt afrikana, i pe kejt 2 metro bu, nuk ka më koha e Zidanit te, te Parisi. Nuk kanë elegancë, janë dy atë njëjta Jo, për jo, atë që po a, thu. ishin disa fytyra shumë elegante aty. Po ja, kishte një, Me Vitinja. muskuj, me muskuj të bardhë. Ja, Ishin po, ca. ja, ja, Nuk janë, ka edhe ë, angles, po dhe ato kanë plot. zit, dhe ato zit kanë shumë forcë. Ata, ata non stop me forcë, lënë, nuk kanë elegancë Jo, litar. jo, kanë forcë, kanë forcë Kejt, rezistencë. Franca dhe edhe kombëtaren e kanë prej kohës Zidanit kanë ik ato kohë. Okej, okej. Po të spjegoj futbollin, se s'po të thom. Po ato pas kanë fituar vitin e kaluar, mora vesh. Janë kampionët fuqi. Po atëherë, Po këtë vit s'po luajnë mirë. Edhe një qind. E mora vesh. Me më të Parisin. qetë. me Parisin. Po U mërzita. mos u disgusto se e, ndeshja e parë. Ngelën aty. Po S'ka gjë, ato. Si dihet kërë këtë, ha, të Nëse mund të ndroj loja, po ishin demoralizu Kishim vuni komplet. bas shpejt e shpejt unë. Fusha. Hajde. Salsiçet e Me qa? me salsiçe. Me, ku diun? Me qa s'ka, veç birra, salciçe ka. As buk jo. Si o dënimi? U kam i mi lek që kam rujt vjetër, po dhe ishte me mu, mund ta veni bas ja u jap. Kështu bërë për qef, dhe për qef. Për gavat. E dëgjon tash ja gaj thot bjeri mi lek. Pishin. Nesër, se sot bëhet ftohtë. Po gjithë që humbën, Pishin ullën gjithë, puna o të hullën në pru. Nga ura aty. Prej urës. Me palosje. lagët, lagët, ai që Fap me hum zhavor. ai që lagët me birë. S'morëm një guvert për të përkëdhel vetëm pak me një bulec. Keni edhe E i bukur, qiko. më e bukur. Keni edhe i 5 minutë. Aq është. Maksimumi 5 minutë. Do ta fitoj Arsenali se s'ban sot. Pa vashti sikur Do ti je hudheshin trajneri. vis. Të dhjetë Spektatori bërseritën. je si puna jonë, pse mos fitoj edhe pjesa Ishte një krishter, një Na me musliman dhe kanë një edhe trajner, budist. se kampioni i Kosovës futbolli më kanë muza. Hajde të mo. Do bëni sa një i madh sfidë që je. për Sa të që jam se unë kush e kishte trajner besim. basketbolli, ja që Zoti ti jone. trajner futbolli. Edhe sfida ishte që do Futboll s'di hudheshin qa të tham nga Moza. do hudheshin nga i gradaçeli. Qa do thush? Edhe i pari u hodhi krishteri, bëri kryqin. U hodhi Them për historinë, pra. vdiq. Ta kom shpjegu. Na le të kemi pak Dyti u hodh afeksion. budisti. Unë po të U lau. hodh edhe ndërkohë që po i afrohej tokës ja Le të bëri kemi pak afeksion. Buda. Ato janë gjithë ato me Buda, bileta që kanë dhe shkuar tak, me pa atë. Ndaloi Le të jemi nga shpejtësinë dhe pjesa e filloi të të zbrit avash avash Oh, Buda. yeah. Pjesa unë si të është Arsenali, se kërkush s'u bo me të, U po hodhi pos me. muslimani. Sa u hodh kështu ndërkohë që i afrohej tokës, Ja bëri buta, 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 buta. Do të bëjë kampion në fuqi. Me kjo është Tita. Parisi. Tregon këtë presidenta. Ja, vështirë ta moj Arsenali këtë vit se gjyno. Ja, se gjyno, kur se ka marrë. Po pse se ka marrë asnjëherë? Se ka shku gjithmonë deri në finale, ose ka bo shumë lojë të mirë dhe ka bo lojën më të bukur. Paris, do me thonë Arsenali, e kanë kopju njëni tjetrin me Barcelonën, lojën tiki-taka. Po edhe tre çerekun i kishte spanjoll. Po, kanë shumë. Lojtar spanjoll kishte tre çerekun. Po. Europiane. Arsenali bro do të me fitu. Po, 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 gjithë e Europës. Europës. Ky është më i forti mas Më i forti, Më i shikumi, po. më i shikumi, më i kuotumi, më, Në skuadrat më të mira aty, e, edhe lojtarët më të pak më të pagu. Champions League është mos të them Fashion Week i futbollit. Po. Jo, jo mos po, jo. tush, po jo është. Uje. Po botërori ç'është? O le, Po, ceremonial. S'ke kapacitet me fol për botënorin për ledhë. Ja, ja, botërori ja shpjegoj mëre se mundet me mësu edhe kjo. Botërori është botëror, lum për nacionalitetin tënd, nuk është Fashion Week. Po kështu prapë me lojtarë tuaj. Jo, të vetë. Ja, Jo, jo, botërori, jo. Ka nacionalitetin tënd. Kombëtaren. Po s'ka ngel diçka. Po. Se tha mos i ka bo Jo, deti kjo s'ka jo, kjo tamam e ka. i ka bo deti kos fare. Po, po. Kjo është. Tu s'ka asnjë, Edhe se kam kuptuar. asnjë asocim mes skuadrës edhe lojtarëve. Futbollist që ishin Turk, po lushin Gjithë bler, gjithë ardhur. Sepse Ushtar, kanë më ushtar. nacionalitet shqiptar. Po pra, po, Po se kishe- Po dhe Shaqiri ka lujt me gjakën për Zvicrën, se ka nacionalitet Zvicrës. Qa e ke ti liro atë? Po kur ka orë puna me bë gol, ja Që ka është, bërë e, shifonjën. e kapi, e kapi skemën edhe ja bëri një. A e ke gjuha futbolliste? Ja bëri një. Çunxhaje. Opa. Po, gati, gati. Ajde çuna tash i forca. Bravo. T'i japim zemër, t'i japim zemër. Po, me ne jam të Adidas pa. P50 edhe këto Phantomat gri me roz janë të reja edhe këto rozët duhet jenë tempo roz. bukur. Qa ngjyra. Çaj mes tani. Nisi tani, Këta me kurjalit të reja. gjithë reperat, kur dolin me performu, dolin me shumica me Lloj taga, këto të modelet Parisit. e tagave. Si me Ja, thonë, ato kanë Adidas Emirates, ato kanë Katarin. Që, Këto janë Arabi, modelet. qëre Katarët mos, Qatar Katari, Airways, Arabi, ato kanë Emirates, Emirates, prap. e kanë në Arsenal, janë Arabi. Gjithkun e ki Arabin. Emiratet janë në Dubai. Kjo është e Katarit. Shumë fortë janë të dyja, po Emiratet. Tërdola, gja. Më pëlqen më shumë. Ku jeni mërë çuna, kjo gjuhën për kanuna. Edhe tash e i ka qëtijën me njëni tjetrin. Ka qenë njëri në Katar nga Juve? Kam qenë unë. Mirë është? Kam qenë dhe unë, shumë i bukur. E gjithë ti e Visa? Kam nalu i ditë, kam qenë transit për Australi, kam nalu në 24 orë. Ka dalë Ai pazari vjetër aty, o. 2022-shin ka dalë, a 2021 ka dalë aeroporti më i mirë ndërkombëtar. Shumë i mirë. Nuk kam qef me Më i shku. bukur. Më pëlqen linja aty në Që, e mirë, Mas kësaj direkt. Nene? Po. Sot mas kësaj. Pa ne afru neshe, ka qenë për darkë neshe. Vete. London, tea time, tea time. Sa trashë flasin anglisht. Këto janë predatorët. Predator. Që ka pin ato që i pi unë. Që me vepi ishte? Me, a e tash ti velën, Kështu, nikotin. e kanë update, e kanë bo nikotinën qatë mënyrë, se do këtë keq. Kë? Pin kështu, bro, velo, si velo. Jo mund është gjel me karbohidrate. Po tash e kanë update, se Jo më gjel me karbohidrate. Kush mas nusën e mas nusën, s'është problem. bro, pin shumë qasi që pi unë. Po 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 velo është vetëm vetëm e kështu. Kjo është PlayStation, e. Partneri i UEFA Champions League. Po, Mbase. Kam bo një update. Është velo. Mikel Arteta! Ky. Ky është me Arsenalin? Po. Po, trajneri Arsenali. Isha edhe lojtari Arsenal. Po, një laptop. Spanjoll që tha Romini. Po, laptop. Shikoni një laptop. Trajneri. Po. Të dy. Të dy edhe edhe trajneri i Parisit. Ah, po. Edhe ai është spanjoll. Enrique, Luis Enrique, po. Harrova fora. Që Gjermani. Nein! Sa i rreptë ai. Filloj. Hajde, kryqëzim gishtat. Për Parisin. Atje nalt, s'ka shumë shikusa. Jo. Ata më shih shumë. Kjo të shkojë penallti. Atje lart, s'ka shumë shikusa. Ndryshim fusha, po i shoh. Të për duhet. Tash ishin Fillojmë, fillojmë. E tash ti ka super Tani ecim, ndeshje. e kanë më mbarë këtë krahun këta. Edhe kam një parandjenjë që Parisi e jep. Shi, Ah, për pak. shkon nga Ta e pas kanë mbrojtjen Qa shumë këmbë, të se mirë. preku piu. Fëmijët vetëm E mbrapa. Anglezi. Po pra, Më, më shpejt e gjujti se sa i shkoi topin këmbë. Fabian, sa i bukur që e ke. Mantaga. Po ky komentatori që ka emrin më pëlqen Shako shumë. Hoxha. Jo, jo. Shako Hoxha. Jo, ky është ai Albani. Pse? Pse qa bëri ky? Çfarë bëri? Majti? Kota shumë dur. Për mes loje. Vones, Majti. Ua telefon. S'ka, di se dhe të Ua, kontrol. telefon. Qofse nuk e bë autin brenda 5 sekondave, të bërë. Po, Edhe për tjerë. mirë ja u bë. A3, A5, se më emër. Audi. E drejt. Opa. Sensore, çka ke për prit? Je në aksion. Opa. Fuqishëm. Po, qa qyshin këta? Parisien. Duhem kundra Saliba. Teknik edhe të duhet. Është super teknik. Super teknik. Ti ftohtë? Ftohtë. Ti? Vllai na kanë dhe birra. S'ke një. Shumë e mirë po. E deri tani në finale duke kaluar Monaco, Chelsea, Liverpool dhe Bayern Munich. Trossard, Elisa, ne kesi po i shpejt e shpejt. Lewis Kelly, O Soni, Soni na Moza. sill një kuvert nga këto. Po i kite 10, po Ashraf po Hakimi. E mirë, Çfarë do? Gjupin. Gjupin, ku dëgjoni nga Ti gjupin? as gjupin e Indrit aty. U, po, Ti ato. gjupi i Indrit aty. Çe ta marr? Kujt Indri? Indrit që iku dje. Indri që iku më iku është Indri. Kush është Indri? Si ka lënë gjupin? Ka ngel gjupi aty, Bravo. ka harruar. Martin Odegaard. Po, qa ke the mrapa se mire ka Romiri e vlla. Po, asë më dhim ka këmbë. Kapiteni i londinezëve. Martin Odegaard, drejton me duar për skuadrën pariziane. Do me kthyer pas Nuno Mendes. Ky është Vitinha. Safonov. Marquinhos. Ja morën topin ta tash. Osman Dembele. Ushtron presion Hincapi. Dembele, edhe këto tek Joao Neves. Majtë e madhe e topit. Qarkullimi i dendur i tij. Tentativa për të sulmuar gradualisht sikurse e kanë natyrë parizienët. Nuk ka qenë efikase në pjesën e parë. Në 2-3 tentativa provoi Fabian Ruiz, pa mundur do të vendosë në vështirësi serioze. Portierin e skuadrës. Jepi. Pas. Bravo, e për pak. Ku je ti marrë që ke shku atje? Fund. Faul. Oh, tani. Ja, s'ka. Mirë, nuk e pa, nuk e pa, vazhdo. Në pak Vica Kvaratskhelia. E luan E po Sara, po s'është faul. E mirë. Declan Rice. Ku e me këtë krosim drejt shtyllës dytë aty ku ishte Dembele, shumë e fortë është topi. Është dakord me ide shumë Që që flamuri me ganja. Osman Dembele. Në ditën nisje pjesës dytë Luis Enrique, që dron këmbë spanjolli. Po ky nga është? Spanjoll është ky? Edicionin e kaluar, starti i sfidës ishte jashtëzakonshëm për Parisin, që e nënshtroi Interin shumë shpejt, nuk i la hapësira fare. Interi. Në fillim dhe pastaj rezultati final ishte Sa? Offside. Se të gjuhë fare desh më shoh nesër. Lyri, po këto skuadra nacionale, lejohet të blejnë lojtarë të huaj? Jo? Ishte Arsenali që ndëshkoi Gjermaninë. A, po. E kuptova. Po, e kuptova. Marquinhos. Pacho. Se thash që i ka bo Dedikos? Edhe të Parisien. Kisha Kvaratskhelia. Nga topi gjeorgjianit edhe vetë fushës është që Vice Kvaratskhelia. E luan në krahun e djathtë tek Osman Dembele. Ka përballë Hincapi, që tjetër me. Kundërshtarin i ka ndërhyrë Hincapi. Pastaj me zgjuarsi. Kape. Tja u Po, merë po, ja që e portierit, i o zot. Gjuje larg. Po pse se gjuan larg? Paris Saint-Germain e ngritur qendrën edhe me Se ta humbi ku ka mundësi ta pason. Qa pasime e po rri në vend. E hap mirë lojën, ëh. Bëjnë pasat lart, që si vije ekipi kundërshtar para, me top gjatë mes, vjen 4 veta për herë. Dhe dalin sulm, me më shumë superioritet. Shi. Aq është Marquinhos. shpendim. Vitinha. Dhe për ta shqetësuar Saka. Pacho. Edhe një tjetër Vitinha. Ti pas ka super këto atletë. Soj, do edhe unë një palë si ato atletë. Saka, atë rozë, Roza, pink. Të më shen. fosfora. Në këto me gri, me rozë, është dhe vetëm rozë. Shë. Po janë dhe ca që janë me gri poshtë, me rozë lart. Janë tre modele ndryshme. Po ti vazhdon luash futboll? Po qef, po. Zdes, A e bot kokën kaq e ta. zdes po se... Në Pushkash Arena. Po ta ka ti kom qef, i shoh shumë. 67.000 spektatorë ndjekin e afër duelit në stadiumin më të 67.000 veta. Që mban emrin e një legjende të këtij vendi, Ferenc Pushkash. Fabian Ruiz. Opa, iku. Mosquera, Kai Havertz dhe një prekje tentoi ta dërgojë tek Trossard, do kërkojë pas nga Marquinhos tek portieri Safonov. Nuno Mendes. Vice Kvaratskhelia. Desire Doué. Nga nuk ka kontrolluar topi, si skuadrës Paris Saint-Germain. Kërkojë pas tek portieri David Raya që është këtë moment tepër fort. Dueli ajror ishte Foul. João Neves dhe Trossard ka një faull. Në momentin që njëri kërcen dhe tjetër nuk.